Nëse konsumoni këto ushqime, mushkonjat do t'ju qëndrojnë largë. Përveç temperaturave shumë të larta, një tjetër shqetsim për të gjithë gjatë verës janë pa diskutime edhe mushkonjat. Por a dini se nëse hani i këto ushqime, mushkonjat ju qëndrojnë largë qepë. Hudhra apo qep, nuk ka rëndësi. Kur hani në këtë ushqim, çlirohet alicina e cila largon mushkonjat, ju mund t'i hani ato si pjesë e një vakti ose veçmas. Uthull molle, për ne është e padukshme, por aroma që merë trupi pas konsumimi të uthullës së molës i largon mushkonjat. Një lugë në ditë rekomandohet si pjesë e një salate apo vakti, thjerzat, fasulet, domatet. Këto tre ushqime janë në të njëjti ngrup sepse të trija përmbajnë tiamin e njohur më mirë si vitamin B1. Edhe pse mund të mos e vini re aq shumë kjo vitaminë, largon insektet në përgjithësi. Ushqimi kripur. Kur hani ushqim të kripur, niveli kripës në trup rritet dhe shpejt bëhet i padurueshëm për mshkonjat.